Ermal, një ceremoni mund temi e jash zakonshme, duke se Katari i ka lëmë pas ato kritika, i ka preashtuar dhe një super mund temi. Uh, shiko, kam përshypjen që janë mbrojtur në, në momentin e fundit dhe për këtë kanë zjedur një, një emër të matë. Uh, në mënyrën se si e shohun, është uh, njëri unë me, me zërën më unik në, jo vetëm në, në Hollywood, por edhe në botë është Morgan Freeman, në askush nuk e priste, që do të ishte aji, praktikisht të gjithë kanë pritur por kanë përgjënjështruar filimi Shakira dhe më pas Dua Lipa, jërish për ato problemet të barazis gjinore, të drejta të njëriu, të për cilat e në të klasim edhe më vonë, ato nuk kanë marrë pjesë në ceremoni, duke i lënë në një farë mënyre edhe të, po themi, në vëshirësi për gjetur një personaj që do t'ishte imajji, I, i Katarit, i ceremonisë e hapjes. Dhe Morgan Freeman, absolutisht që i kalën të gjithë gojë hapur, sepse uh, ka një fakt që bën ako më të veçantë këtë, aktori Amerikan ka qënë përfajsues dhe pjesë e delegacionit të shëve bashkuarat Amerikës në momentin kërë është përcaktuar se kush do të organizoj kampionatin botëror Katar 2022, dhe pak njerës besonin, unë kam përshypin që askush nuk e mendon të që Morgan Freeman do t'isht aty.